أينما كنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فالندريمي ذي لابدريمي تاكوين الله تمدروار صلوات ذا سلامت تشوفشين بتدرقوار نفوندت محمد صلى الله عليه وسلم mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, krejt ibadetet të cilat ne i bëjmë, qofshin ato namazet tona, qofshin agjerimet tona, farzë dhe nafile, qoft sadakaja, qoft leximi i Kur'anit, dhikri, punët e mira, vizita për shembull e farefisit, të gjitha këto janë lutje. Ne agjerojmë nga se me agjerimin ton i lutemi Allahut. Prandaj lutja, sipas dietarëve të fesë islame, ndahet në dy kategori. Quhet lutja adhurim, lutja ibadet, dhe lutja kërkesë. Ka mundësi lutja tjetë direkt diçka kur kërkojmë prej Allahut madhnum diçka. Çka do qoftë, kur e kërkon xhenetin, kur kërkon që Allahu subhanahu wa taala të të mbrojë prej xhehenemit, kur kërkon prej të mirave të dunjas dhe të ahiretit, këto lutje të cilat shprehen me fjalë. Po edhe kur falemi ne, edhe kur e bëjmë haxhin, edhe kur agjërojmë, edhe kur bëjmë punë të mira, ne e lutim Allahun subhanahu wa taala. Dhe ato janë duaja. Allahu subhanahu wa ta'ala, pasi që i përfundon ajetet e agjerimit në surën Bekare, pasi që na kallëzon vlerën e Ramazanit, e kush duhet më agjeru, kush nuk, kujti lejohet me prish agjerimin, në fund e përmend lutjen. Thot: Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Mas ajeteve të agjerimit, Allahu subhanahu wa ta'ala i thot Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam: Kur të të pyetin robërit e mi për mu, thuj, më thonë nuk ka thuj, fa inni qarib, unë jam afër. Allahu thot, kur të të pyti njerëzit për mu, dhe me këpër Zotin, unë jam afër, u gjibu da'wa të da'i i dha da'an, i përgjigjem lutjeve të lutësit, kur më lutaj mu. Prandaj thot Allahu, fel jes të gjibu li, gjevap le të kërkojmë prej meje, le të më lutin njerëzit, wal yu'minu bi, dhe të unë le të besojnë, la'allahum yarshudun, nëse duan që të udhëzohen. Mirë, po çka ndodh? Shpeshherë është një fjalë vjetër për të cilin disa e transmetojnë si hadith, si fjalë e pejgamberit alayhis salam, mirë, po nuk është hadith. Është fjalë e sahabëve. Shpeshherë ban vaki që belajat na vijnë si rezultati fjalëve të cilët i themi gjatë lutjes. Prandaj duhet të kemi shumë kujdes dhe të lutemi vetëm për mirë. Për arsye se shpeshherë belaja dhe sprova vjen si rezultat i lutjeve të cilat ne i shprehim dhe nuk i kemi menduar mirë se si ti themi ato. Ndërsa Allahu subhanahu wa ta'ala ta banë dhe njëherë kabul duajen të cilën ti nuk i ke mendu mirë, jo që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e di qëllimin ton,
Ka dhe njëherë njeri nuk di shka me lut, nuk di shumë mirë ti formuloj fjalët e ti për me lut Allahun subhanahu wa ta'ala. Nuk është kjo për qëllim. Ti lut Allahun për zemrës, edhe nëse nuk e shpreh mirë, Allahu e di se çka dëshiron ti të kërkosh prej ti. Mirë po ka dhe njëherë nuk ja vëndojmë mendjen mirë dhe lutemi vend e pa vend dhe nuk i zgjedhim fjalët. Argument për këtë, se si dikush mundet me i ra belaja mbi kokë shkaku i mos zgjedhje së fjalëve me cilat ai i drejtohet Allahu subhanahu wa taala, është një rast që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë rast e ka shënuar Imam Muslimi në sahihun e tij. Thot sahabiu, shkoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me vizitu njanin i cili ishte smu. Edhe ishte thatë qatë shumë prej smujes, kishte mbet, dhe me thonë, sikur se a i zogu i vogël kur del prej vezës. Dhe në s'kishte metë mon në trupin e ti kur gja. Vetëm kocë edhe likur. Ishte smu shumë. Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallam, si që ka pozanat, i ka vizitu të smuntit edhe është lutë për ta. Kur shkon, e shen atë gjendje, i thotë, mos ki bëdi një duati për para, e shef situatën e ti, të vdek njeri. Thot, mos ki bëdi një duati, një lut një ma për para. Po, thot, e kam pas lut Allahun subhanahu wa ta'ala kështu. I kam thanë, Allahumme ma kumte muaqibi bihi fil akhira, fa adgjilhu li fit dunja. Kam thanë, thot, sa herë e kam pas zanat mu lut të zotin këtë mënyrë. Kam thënë, o Allahu im, qatë azab, qatë dënim, që kemi ma dhonë në hiret, ma mirë për shpejto ma ndunja. Tu menu që është të lutë mirë. Dhe me, unë jam që jam i dënum. Kur e ndëgjon këtë fjalë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thotë, subhanallah, la të tiku. Subhanallah, po ti s'mundesh ti me duru azapin e Allahut. Gabim je lut. Ti belaja të ka ardhë se ti e paske kërku me fjalët e tuja. O Allah, dënimin ma qo ma shpejt në dënja. Pse, a është paqare mu bo azap? Shpesher njerëzit nuk e shohin ato zgjidhjet, vetëm se barthe dhe zi. Ka daleve se ka dhe ngjyra tjera. I ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, po pse nuk u lute, pse nuk thaje atë lutjen e njohur që është përmend në Kur'an? Rabbena atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Pse nuk e bën këtë lutje? A e dini, thot Enesi radiallahu anhu, duan që mës shumë ti, e ka përsërit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Është një lutje kuranore që tash do ta përkthej, që zakonisht edhe fëmijët, unë për shembull si fëmi baba ma kam mësuar kur jam kon hala 5 vjeç, 6 vjeç. Se sebeb që lexohet në fund namazit, ju e dini. Sunet është çdo herë në fund të namazit ta themi çka ke dua. Çka do të thonë? Që kjo doa i përmledh kret mirat e dënjos e dhe ahiretit. Më thonë, Rabbena, o Zotë jo, atina, na jep, fit dunja, në dunja, hasenet e në të mira. O Allah, na jep në dunja të mira, dhe na jep në ahiret të mira, dhe na mbroj nga azapi i zjarbit, nga dënimi i zjarit. Që këtë lutje ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, dhe Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallam e ka përsërit shumë dhe e ka thënë gati çdo herë për para selamit. Në së cilë namaz, edhe në file, edhe në farz, çdo herë kur ti është fund namaz, lexoje. Edhe me këtë lutje ti i kërkon në Allahu subhanahu wa ta'ala vetëm mirë. Me thonë, jo, dënimin o Zot, që ti e ki caktu për mu, ma jep ma mirë dënjan, se sa në ahiret. Kjo pak duket e logjikshme si fjali, mirë po ti ka mundësi që të kërkosh për Allahu subhanahu wa ta'ala, ka mundësi që të kërkosh për Allahu që me të thonë, me të shpërblin dënjan dhe në ahiret, me pas begatit mira në dënjan dhe në ahiret, së shpaqare mu dënu,
Allahu mëshirën e ka të madhe. Prandaj, shumë është me rëndësi të zgjedhin fjalët se njerëzit, është e vërtet se kur lutemi, ai cili lut Allahun subhanahu wa taala, ai cili lut Allahun subhanahu wa taala, nuk humb asnjëherë, mirë po me kusht, nëse lutjet janë të mira, nuk i kërkon Allahut azab, nuk i kërkon Allahut dënim. A nëse ti i kërkon Allahut rahmet, mëshir, i kërkon falje, i kërkon xhenetin, i kërkon shpëtimin, i kërkon shëndetin në dunjë dhe në ahiret, i kërkon me timlu Allahu marët, në çdo situatë fiton, në çdo situatë fiton, edhe nëse e shef se lutja nuk pranohet, pse ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, njeri kur lutet e fiton njënën prej tre gjanave, kur lutet, kur i lutet Allahu subhanallahu, ose Allahu t'ia bëjë kabull lutjen, ose Allahu do të, si rezultat, si shkak, si sebep i lutjeve të tij, Allahu ka më largun i të keqe, ti lutesh, o Allah, udhëzoma e vladin në rrugën e hajrit, Allahu ta hek një fatkeci, shkaku i kësaj lutje, baba kje ka pas me shkel keri, e vladin tant, Allahu subhanahu wa taala e mbron, sebep që ti e lut, ose, e treta, që mundet me fitu njeri kur e lut Allahu subhanahu wa taala, është që ato sevape, pse e luti, edhe pse Allahu s'ta plotëson atë kërkes, kemi i gjetë për para Allahut kur të të matën punë të mira ditën ahiretit. Në çdo situatë njeri u fiton nëse lutë Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, mos u lutë gabimisht, mos u lutë për të keq, mos u lutë për të keq, se ban vaki Allahu ta ban kabul lutjen dhe ti të bije belaja, sprova, të lashin bikok, se e kilip. Thuhet për Jusufin alayhi salam. Thuhet për Jusufin alayhi salam, se ka thonë. Kur them thuhet, nuk është hadith, po këtë e kanë përmend dietarët e tefsirit. Do me thonë, nuk është kjo fjale Muhammedi sallallahu alayhi salam. Thuhet, sa i ka qëndru një kohë gjatë, dini, pre historisë se Jusufit alayhi salam, ka qëndru një kohë të gjatë në burg. Pse shkoj i shkreti, alayhi salam? Pse shkoj në burg? Se rezultati një gjunahut. I tha bashortja e ati zotnist i cili e rujte Jusufin, alayhi salam. Tha, ose ki me bon qka të thëm une, ose une ka me përhap se ti ke desht me më qënjerëzumum, me bo imoralitet. Dhe unë ka me përhap edhe ti ki me ufut në burg. Kështu i kërcnu Jusufit a.s. Se Jusufi a.s. ka thonë Muhammedi sallallahu a.s. i është thonë gjysma e bukurisë me laqës. Ka qenë shumë i bukur. Dhe si që dim, më thonë pasi që vlezrit e ti e gjuin, dhe me thonë në një bunar, për me mbyt, jo për me elon gjallë, një karavan e gjen, e marin dhe ashesin një patronit të themit të Egjiptit, jo kryetarit të Egjiptit. Dhe kur u rrit Jusufi alayhis salam, ishte djali i ri shumë i pashëm. Ajo gruaja e atij patronit deshte, domethënë, me bë imoralitet me ta. Mirë po, Jusufi alayhis salam ishte i devotshëm dhe prandaj Allahu një sure në Kur'an e ka zbrit me emrin Jusuf se është shembull i ndershmërisë, i pastërtis, i sinceritetit, se ai ka qenë i huj në atë vend, ka qenë i ri, ka qenë pa martu, ka pas shumë sebepe, përmendin djetartë me vjetra shkaqe për me bo gabimin, mirë po, i reziston këti gjunajt, edhe boni kabul mu poshtru, me shkun burk, mi u përhap lafet, vetëm se zdeshti me e përlin derin e ti, edhe qëndroj disa vite në burg, dhe thuhet se ka thonë, masi që del mas disa viteve, dhe del e vërteta në shesh, se e vërteta kur njëherë nuk humb, kur njëherë nuk humb e vërteta, masi që del e prej burgut, edhe mirët vesh sa i s'ka pas fare faj, ka thonë, Rabbi, gjaalteni fisijni tawila,
O Zot jem, shumë gjatë bëm lajën burg, unë e kesh në drejt, ti e di fort mirë, Zot, shumë vite më lajë të qëndroj në burg. I thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ente se el të sigjnë fe a apajnak, ti e lipe burgun, për qatë të dham, walau se el të la afie të la afejnak, me pas kërku shpëtimin, kishmi me të shpëtu për atyre intrigave. Që shë ka kërku burgun? Se kër i kanë kërcnu Jusufin a.s. Ajo gruja shë ka që ka pas pushtet. I ka thonë, ose ke me bo atë që unë kërkoj, ose të shtim burg. Ki ka thonë, kuran shkru në kështu, kale, rabbi sijnu ahabbu i leje, mimma jedhuneni i leje. Që këtë nga i të regonë Allahu. Kjo pjesa fundit është ajet. Kjo tjetëra është të regimit në tefsir që është përmen. Ka thonë, kër janë kërcnu Jusufit a.s. Ka thonë Jusufi a.s. O, Zoti im, për mu burgu është maj dashur se sa ajo në të cilën më thrasin mua. Më thrasin zina në imoralitet, në pun të keqe, me prejkë, me shkel në derin. Edhe i dhëtë Allah, ti e lipe burgun, pra ndaj të dhamë burgun, me pas kërku shpëtimin, ta këshmi dhonë shpëtimin. Pra, që këtë me thonë kjo? Kjo dhe me thonë që zgjedhi fjalet se qka kërkon për Allahut, sa Allahut i ban kabul. Dhe ndo njëherë, si rezultati lutjeve tuja, mundet me të ra belaja mbi kokë. E shef? Për që këtë arsye, në me thonë, për këtë arsye, shumë preferohet që ti themi lutjet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, lutjet e Kuranit që janë më gjithë përfshirëse dhe më përmbledhëse. Edhe ta dim se çka jemi duke kërkuar. Sikurse janë lutja Rabbena Atina dhe përktheva, për çka janë lutja tjetër Rabbi kfilli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Edhe kjo lexohet në fund namazit apo që do të thonë o Allah, më fal mua. Fali dy prindrit e mi, babën edhe nanën. Dhe fali krejt besimtarët ditën kur do t'japin hesap, do t'japin llogari para te. Për arsye se o vëllezër, lutja çaq është një forcë e madhe, që mundet me ndryshu dynjan. Mundet me ndryshu dynjan. E dëgjojsha një hoxh të madh të Medinës duke kallëzu ders. Theke kur dëgjojmë për shembull se ka ra një kryetar shteti, është prish një sistem komplet, ra një komunizëm i tërë, krejt batisin në tokë. Mosu habitni theke se këto janë lutjet që Allahu ja ka pranu dikujt, se musliman bajnë lutje, o Allah shkatrej zullum qarë, por ne nuk e dina kujt ja pranon Allahu, subhanahu wa ta'ala, e kujt ja run se vapët e lutjes për ditën e ahiretit. Më thënë, lutja është i tjep forcë. Lutja është një fuqi e madhe, prandaj kur një herë, mos e neglizho, mos e le anash, mos e le asgja, ti lutesh Allahut subhanahu wa taala. Për çdo gjë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë kur të kputet të dhaj rripi i nalleve, i kputçave, lutë Allahun të ndihmoje. Lutë Allahun se s'hub kurçon veç fiton sevape. Kjo është dhikr. Ti tregon nevojën tënde për Zotin. Ti tregon se je njeri dhe ki nevojë për Allahun, se e përkujton Allahun nëpërmjet lutjeve. Prandaj lutë Allahun për çdo gjë, ama zgjedhi fjalët kur ta lutesh. Pra lutja është një forcë e madhe që ka mundësi me ndryshu kretë dënjon. Tregon një hoç i Siris, shumë i njohur, Ali Tantavi. Tregon, thot, isha në Damask, punojsha si gjykatës. Ka qenë. Dhe një dit për dit dhe më thirën kolegët e mi në dark, në Damask. Shkova atje, edhe njeri zakonisht kur takohet me shokët të cilët ka shumë muhabet, nuk e vërejnë kohën, shumë shpeti i shkojnë 4-5 saat bën muhabet, edhe nuk i duket se, kur e do dikan. Më thonë, kur e do dikan me qëndru orë të tëra, duket shumë shpeti. Si shkova, ti thot, isha shumë i gëzum që u takova me kolegët e mi, ka ditë tjerë, në thiri njoni për tyre në darkë. Si shkova, ulem tu vetë, tu bëm abet, diçka më shtrëngoj kënë fitë, thot. Si shamir.
këshirë anësh, s'kesha si s'mund t'as kur gjo. Se nisha hiq vetëmi, edhe si shkova, pak qëndrova me ta, edhe ju thash, i zën se shkova. Ata u habitën, thanë, qka u boti që sa erdhe, ne kena me hangër darë, kena me bu muhabet. Thot, më falni, une kam nevoj me dalë me shku, se thot, më gulfat këtë diçka në fit. Subhanallah. Edhe dola, në kam, mu këthi prit e shoku me shku të shpijem në për Damask. Edhe duke ec natën, në ato rrugicat e Damaskut, tu hec e ndëgjova një grua duke qajt. Atje qa vjen një za, ashtu tu vajtu, pi shpirtit. Edhe ju afrova e thashoj motër, pse kam? Çfarë halli ke? Thot kam një problem, thot madh, aja. Më ka përzan, thot buri për shpis, e kam zullumqar buri. Edhe s'kam ku me shku, thot, s'kam familje, mi murë fëmit edhe boni beqin 24 orë s'ka me t'lonë mi pa fëmit. Edhe ki habitet thot, e subhanallah, për thot, pse nuk shkon ta pa ditish të kadija burin? Se në shëriat, ne në mësu për që unë në shqiptartë. Dhe mi bon zullum gruës edhe kur kush mës me marrë veshtë. Në shëriat kur ka, shkon ajo të kadija dhe ti ngre për pupliat në havaset e në. Edhe prap nuk prishet një qaj. Thot, pse nuk shkon të kadija? Për thot, une nuk di, as me shkrujt, as me ledzu. Kjo ka ndodhë para një 40-50 vjetë, dhe di për para, se ki ka vdek i djetëari, ali të nda. Thot, ku muna une, dëshkujnë ato dyrë. Dëshkujt të kadija, e duhet me emlu mush një fletë, atje me kalzu, masën e me dalë bashkë me burin, me dalë dhe me thonë edhe mu gjiku. Ku di, thot, une këto punë? Thot, subhanallah, deri sa i ndëgjësha këto fjalët e saj, nuk e di ka jo se Allahu kadin ja ka pru të kamët. Allahu ja ka pru kadin të kamët. Që atëherë thot e kuptova që kam gulfat këtë diçka në shpirt. Unë e shkova me nejtë me shokët e mi. Ajo e ka bo një lutje të sinqert, të cilën Allahu ja ka pranu dhe e ka marë alitantavin prej me gjlisit të shokët dhe vetë ja ka që të kamët gruës e cila nuk di me shkruj dhe me ledzu. Edhe i thash, subhanallah, çfarë lutje pas ke bo, që së më lajnë me gjlis me met, se Allahu ta ka pru kadijen të kamt. Kadija, kadij njofshëm, kadija kryesori Damaskut. E ka qu në për rrugica të marë frim, ja ka qu të kamt, Allahu subhanahu wa ta'ala, si rezultat i lutjes të cilën e ka bo jo gruja e mirë, se ka dhe një herë o vlazën, ka dhe një herë kur lutja i bahet nga një zemër e thyrë, nga një zemër që është bon zulum, sa ma te për që është e sinqerë dhe për hirtë Allah, se shpesher lutjet njerëzit i bëjnë me majet e gjuhëve të tjere, ama kur vjen nga thelsia e zemrës lutja, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e kthen prapë. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e kthen prap. Prandaj, ky rast, shpesh herën e kure ledzoj këtë rastin e, shpesh më ka ra me ndëgju rastin e hoxës Ali Tantavi, subhanallah më tërqethet lëkura. Edhe, se është një shembull praktik dhe kësi shembuj praktik në përmjet të cilve Allahu subhanahu wa ta'ala në tregon fuqin e lutjes, na të regon se ne duhet t'i drejtohemi Allahut. Ata të cilët nuk i drejtohen Allahut, Allahu, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu hidhrohet me atë njeri që nuk i lutet Allahut. Allahu dëshiron që ne t'i ngritim duart dhe t'a lutim ata. Allahu që kete do prej neve. Wa kala rabbukum ud'uni astajib lakum, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Çajeti kuranor. Çka thot Allah? Dhe thot Zoti juaj, më lutni mu, unë ju përgjigjem juve. Ata të cilët tregohen me ndjenjë krenalt dhe mu nuk u lutin, thot Allah, do të hyjnë
në xhehenem të poshtruar. Prandaj lutja është palca e ibadetit. Nëse ti lutesh Allahut subhanahu wa taala, ti e tregon robërin tënde ndaj Allahut. Ti tregon nevojën tënde për Allahun. Ti tregon se je rob. Prandaj i lutesh mbretit. I lutesh krijuesit. Allahut subhanahu wa taala. Ata të cilët nuk din me gjunjëzu për ul vetë vetën për para të madhit Allah, ata janë mendje mdhej dhe ata do të dënohen të Allahun subhanahu wa taala. Dhe lutja siç thash edhe në fillim dhe me këtë e përfundoj se tamam është edhe koha 30 minuta, dhe lutja bëhet ose duke kërku prej Allahut të madhruar ose duke i zbatu urnat Allahut subhanahu wa taala. Ne kur agjerojmë, ne faktikisht i lutemi Allahut që Allahut na shpërblej. E lus Allahun subhanahu wa taala që në këtë ditë Ramazanit lutjet tona Allahu kabul t'i bëj. Lus Allahun subhanahu wa taala që në rrugën e tij na udhëzoj dhe t'na përforcoj. Walhamdulillahi rabbil alamin.